Skalpi ynë është vendlindja e flokëve tanë. Dekuptuarit e bazave që ne duhet të sigurojmë për të patur një skalp të shëndeshëm është jetike për të patur me pas flokë të shëndeshme. Qelizat e vdekurat e lëkurës, sabimi i yndyra, ndjerësa bakterit aroma dhe ndotja grumbullojnë të gjitha në lëkurën e kokës, të cilat mund të shkaktojnë inflamacion. Adresimi i kushteve të lëkurës e kokës si zbukthi, ekzema dhe psoriaza do të sigurojë një mjedist me të shëndetshme të skalpit, i cili nga ana tjetër optimizon rritjen dhe shëndetin e flokëve. Një skalp i shëndetshëm, flokë të shëndetshëm. Mendojeni kokën skalpin si një shtrat lulesh. Nëse e neglizhoni hidhni me trurinën e të, nuk e pastroni atëherë, nuk do të rriteni kurrë lulet e bukura, të gjalla dhe të shëndetshme. Përdorimi i nxehtësisë. Të gjitha kemi dëgjuar histori të mirë nga mbinxeja, por nëse jemi realist, ndonjëherë na duhet të përdorim tharëset e nxeht apo mosh, pjastër për t'i dhënë formë flokëve. Sidoqoftë, edhe këtu duhet bërë diçka. Një zgjidhje mirë, një produkte të mbrojtjes nga nxehtësia. Këto produkte veshin fije tuaja me përbërës që mbrojnë flokët nga dëmtimet që vijnë së bashku me stilimin. Gjithsesi, ky dëm i nxehtësisë është i pakthyeshëm, prandaj mos e bëni pjesë të përditshmërisë suaj. Suplementet për flokët funksionojnë vërtet. Disa suplemente mund të jenë dobishme për t'i dhënë flokëve një nxitje, veçanërisht nëse mendojnë se dieta jonë nuk është 100% e shëndetshme, duke theksuar se rënja e flokëve nuk shkaktohet gjithmonë nga problemet me ushqimin. Një suplement i mirë me fokusin të flokët duhet të përmbajë vitamina dhe mineralet e tilla si hekuri, B12, vitamina D, e tjerë, të cilat nëse rastësisht i keni në mungesë mund të shkaktojnë rënjet e flokëve. Investoni në mbrojtjen e flokëve tuaj. Kjo shkon për te vetëm një mbrojtësi i nxehtësisë. Këtu e kemi fjalën për vajra, moska, këllëfe, jastëkësh e tjerë.